Po, tash kemi fillu fazën përgatitore, në temperaturë mjaft tofta, po është duke shku gjithçka mirë, jemi duke punu 2 herë në ditë, dëmtime nuk ka, për momentin gjithçka është duke shku mirë. Po, ne në thuj se pak kemi pushu, duke marrë parasysh se kemi pasur edhe programin gjatë fazës për pushimit, kemi fillu mjaft mirë për duke përgatitur, besoj se deri në fillim të kampionatit do të jemi maksimalisht përgatitur. Po, si që dhjetë, ne jemi duke luftu për në dy fronte, jemi duke luftuar edhe në garën e kupës, që kemi ndeshje me Ferizajnë, Musafir, dhe jemi në kampionat. Mendoj se kjo Feronikul është mjafti fort në këtë edicion, që ta më përmbyllë me trofi këtë edicion. Po, jam i knaqur me këtë, kjo është një motiv shtesë për mua, që në mënyrë në të ardhmen të punoj edhe më shumë, në mënyrë që të jem përsëri aty, shpresoj këtë vit sukseset me Feroniklin edhe të jem përsëri në mesin e 11 futbollistëve më të mirë. Po, premtojmë lojë të mira në këtë kampionat, një Feronikul shumë të fortë edhe një kampionat mjaft cilësor edhe sigurisht në fund me ndonjë trofe. Faleminderit.